Antoni ishte vetëm 3 vjeç në kohën më të mirë të jetës ti si fëmi ka qenë me të vërtet një fëmi veçan. Si fëmi që kemi qenë kemi dalur për të lozur ose për të humë kohën këtë atë pas luftës dhe shkollës sënë pas filluën dhe kam pas fatë në tasë në minë. Një minë kërë e hekshna më të kësëm të shpetu një jetë njërë. Shumica e lëndimeve ka ndodhur në zona që ende nuk kanë qenë duke u pastruar. Nuk kemi një lësh procedimin në ndryshimin e ligjit për kategoritë e dalur nga lufta që të adresojmë çështjet të cilat lidhen me të drejtat e tyre. Ishte 24 prill i vitit 1999. Forcat serbe në atë mëngjes i kishin dëbuar nga shtëpitë të gjithë banorët e fshatit doganaj të Kaçanikut. Por çuditërisht, brenda asaj dite i kishin kthyer të gjithë përsëri në shtëpitë e tyre. Banorët nuk e kishin menduar që e gjitha kishte qenë planifikuar. Shtatë fëmijë të familjes Kogja në këtë vend kishin dalë për të vazhduar lojën që ua kishin ndërprerë forcat serbe. Por aty gjetën një lodër të re që nuk e kishin më herët. Të gëzuar vrapuan me atë lodër në dorë. Pikrisht ajo u amori jetën 5 fëmijëve dhe i plagosi 2 të tjerë. Ajo ishte një mjet shpërthyes i vendosur nga forcat serbe. Herën e parë i kanë përzonë familjet për shtëpisë forcat serbe dhe në rrugë në Globoshic i kanë kthy prapë. Edhe ju kanë thonë se është bënë marrëveshje edhe duhet më kthy në shtëpi. Edhe janë kthyën familjet në shtëpi dhe ju kanë lanë mina. Fëmijëve që qysh parashijet, ato e kanë morë, kanë dalën me lujt fëmija, e kanë morë atë bombën edhe kanë eksplodu ka plas, edhe në vendin e ngjarjes kanë bëjt 5 fëmi, do me thonë të vram edhe 2 të plagosër. Pi shpia vë ka qenë dikon 50 metra, aje eksplodimi që kanë dollë, kanë dalë me njëherë mirë, po qatë që eksplodimi madhë që u konë, nuk kanë mujtë me pështu, vetëm 2 kanë arritë me i shpëtu, edhe nga plagët i kanë ndërgu, plagët i kanë ndërgu me i shëruar në Prishtinë. Atje javë kanë dhënë ndihmën e parë dhe i kanë kthyer në shtëpi për shkak kohës së situatës që ka qenë me vërtet e vështirë. I kanë kthyer dhe më një herë pas 3-4 ditëve që i kanë ikën edhe kanë shkuar për Maqedoni. Bekim Kogja është prindi e Don Kogjës, njërin nga fëmijët që humbi jetën në atë ditë. A ishte vetëm 3 vjeç. Bekimi gjatë asaj periudhe ishte ushtari ushtrisë çlirimtare të Kosovës në maljet e Kaçanikut. E kishte dëgjuar shpërthimin, por nuk e kishte ditur se aty u vra djali i tij. Atë e kuptoi vetëm kur u kthye për të parë se çka ka ndodhur në fshatin e tij. Kam qenë në detyrë në ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe kam një atë eksplodimin se pe shtëpiave deri atje dikon Via Ajrore është dikon një 3-4 kilometra dhe u një eksplodimi dhe lajmin e kom morë mas një 4 ore. Ka ardhën një për fshatit, më ka të regu, por nuk më ka të regu se qka ka ndodhë, vetëm më tha se diçka është vra djali, është lëndu, edhe në rrugës për me ardhën për të shpia, në shpia rruga ka këto vërreza dhe kur kom ardhën të këto vërreza i kom po se e dita se me të vërtet diçka ka ndodhë edhe kur erdhë të vërreza ti pash 5 fëmi, ishte një tragedi, një trishtim i madhë që se sot kur ta kujtoj o shteron, mirë po jeta vazhdon, jeta falë gjakut që tyne, në sot jemi edhe të lirë falë munit sakrificës dhe dëshmorve, na pekzojmë këtë liri, mirë po sot po jemi të lumtur, nuk po jemi edhe atë lumtur përshka këtë rëthanav që po shijet edhe sot. Fatin e këtyre 5 fëmijëve e kishin edhe mbi 100 personat të tjerë në Kosovën e pas luftës. Disa u vran e shumë të tjerë u plagosën nga minat. Në mesin e të plagosurve ishte edhe Avni Lubovci nga fshati Grajqevc i Suharekës.
Në gushtin e 99-ës ishte 15 vjeç. Duke jetuar fillimin e lirisë, kishte dalë për të shijuar natyrën, por aty gjeti fatkeqësinë. Ai bashkë me shokun e tij shkelën në një minë, ku si pasoj e humbi gjysmën e këmbës. Ka qenë një fshat shumë i rrezikuar për janës ushtrisë serbe. Ka ndaj ushtria serbe një vjet aty dhe për sigurinë e tyre e kanë minuar vendin kogja shumë. Në fshatin tonë janë tre persona që kemi humbur gjysmën e tyre. Edhe një tre persona të tjerë që kanë psu lëndime të leta trupore. Unë e kam qenë me një këshi, kemi dalë me lujt, me hongër në pëm, lithia, darda që ka pas në kona të pari. Si fëmi që kemi qenë, nuk i kemi ditë edhe pasojt, sepse ka qenë edhe fillimi i liris, ku ka pas mungesë të informimit për rrezikshmërinë e minave, edhe kam pas fatin që të asën e mina. Ku aty më ka vendimin e parë një ushtari i UÇK-s, cili është nga fortesa Prim Popaj, e kalon familjen e vet aty në rrugë dhe më ka vendimin e parë. Kur më ka qu deri në shtime. Amballon ta shtime, tani më ka dërgu për Prishtinë aty, ku më bëmë përrimin, mjekimin komplet për një muaj ditë, dhe pastaj kom shku në Gjermani për rregullimin e protezës. Si pas statistikave zyrtare, 67 milion metra katror të territorit të Kosovës ka qenë zone rëzikshme. Duke e ditë këtë situatë përveç Këforit, atëherë TMK-s ishin angazhuar edhe disa organizata ndërkombëtare për deminim. Fatin të punoj në një organizat daneze kishe dhe Krist Prenaj nga Novosela e Gjakovës. A ishe trajnuar për të bërë qminimin, por një dit, derisa po bënte pastrimin e territoreve, hasi vet në një minë ku e humbi këmbën. Une pas lufte, dhe më thënë, kam kryu një kurs për qminim mina, me një organizat daneze ka qenë. Aty kem kryu kurs në 7 javor edhe kem fillu punën në shkollë në fshatën Njerëzneqë. Për herë të parë me qminim të minave. Kemi qenë duke pastruar minën e Koshare, edhe për fundi Karaullës, aty ka qenë minat e vendosë dhe ka qenë një thellësi për 24 cm, për shkak të fazës emergjente se ka qenë pas luftës, edhe i kemi pas do pajisje, si quen detektor për zbulimin e minave, ata kanë qenë të efekshëm 5-7 cm. Më thonë, sigurt, edhe kështu si detektori nuk e kapi sinjalin edhe pse u vën minërash. Kristi, megjithse kishte humbur këmbën, nuk ishte ndalë. Punën e çminimit e bëri deri në vitin 2006. Pa dyshim që gjatë kësaj periudhe ka shumë për të treguar se çka ka parë. Rasti më i rëndë ka qenë në fshatin Lombard, komuna e Deshanit, kur ishëm duke pastruar në fshatin Erznes, në shkollë na kanë lajmëruar bashkëtarë se ka ndodhur një aksident në mina. Ku dy fëmijë, njëri 8-vjeçar, tjetri 19-vjeçar, e kanë marrë kaset bombën e Blue 97 tjetrin aty, kanë lozë me ta dhe kanë gjujtë për guri, edhe kështu si ka eksploduar edhe i ka mytë të dytë. Edhe kanë qenë copë-copë. Aja ka një rast më të mërshtë më. Kemi pas edhe raste tjera, kemi pas një rast në fshatin Dubnicë, komuna Voshtrisë, se ka qenë një fushë me numër për rreth shtëpive dhe banorët kanë shkuar me banu aty, një fëmijë gjatë punimit se kemi punu aty, do më thonë një 300 metra vija rrurë ka ranë mina, edhe ati kim shku i kim një mu, kim apë njimin e parë dhe kim dhe mu. Në Kosovë, si pasoj e shpërthime të minave, kanë humbër jetën 117 persona, ndërsa janë plagosur mbi 450 të tjerë. Të mbijetuarit përveç që përbalen me vështërsi të shumta në munges të gjymtyrëve të tyre, ata shprehen të zhgënyer edhe me mbështetjen e pakët institucionale. Një invalid civil me pension 120 euro dhe personi tjetër me shkallë invaliditetit 100% me pension 152 euro. Me këto pensione s'mund të sigurë mas kushtet minimale për jetesë e jua dhe shërimin e plagëve tona për regullimin e proteza të cilat duhet vinë ndru gjdo 3 vjetë. Me mjekësi është pa tjetër gjdo 3 vjetë me ndru për shkak që ndron forma e cungelin, ndron forma jonë, ose shtojmë pesh, humbojmë pesh, dhe duhet më ndru proteza pa tjetër. Problemet janë për infektimit, deri të dëmtimi i boshtit, korrizor, ose ndrimi protezë në kohën e duhur.
Jeta jeme është normale, mirë, më ponu punoj, po me institucionet e Kosovës nuk jemi të knashin as pak. Jemi të njërum, se nuk përna përkrahin, nuk jemi kunder as një kategorie, por ne përna diskriminojnë. Hera por, dhe më thonë që 20 vite nga kanë mundësu ka një protezë, po jo gjithve, diku 25 personu. Kërkesat e të plagosurve civil në Mina vështirë që do të realizohen në një të ardhme të afërt. Megjithse, Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Skënder Reçica e pranon se kjo kategori nuk ka benefite të mjaftueshme, shton se njëherë nuk do të adresohen. Nuk kemi një ligj procedimin në ndryshimin e ligjit për kategoritë dalë nga lufta që të adresojmë çështjet të cilat lidhen me të drejtat e tyre, jo pse nuk është gatishmëria dhe vullneti, por se konsiderojmë që gjitha reformat cilat ne kemi nisur dhe cilat nuk do të kryen me në këti viti e asë vitit arshëm, por do të marrë një kohë, do të adresohen gjitha çështjet e të gjitha kategorive me në mundësive tona. Edhe pse kanë kaluar 21 vjet nga lufta, FSK vazhdon të pastroj zonat të cilësuara të rrezikshme nga minat. Togeri Deminimit Petrit Loqa thot se shumica e viktimave kanë psuar në zona që ende nuk kanë qenë të pastruara. Problem më madhor kjo ka qenë pas luftës, por fatkesish shumica e lëndimeve ka ndodhur në zona që ende nuk kanë qenë duke u pastruar. Pashtu kemi raste ku thirremi nga civilit për të larguar mjetet ndryshme, ku lënë cekët se njësitë të tona të kompanisë dhe minimit kanë asistuar edhe komunitetin serb në mbi 50 raste të tila ku u është ofruar siguri për shtëpitë të tyre për këthejmë sa më të sigurt. Dhe gjdo rast ku paraqitet nevoja ne jemi gatshëm që të sigurojmë një ambient sa më të sigurt për banorët e Kosovës. Deri sa të regonë se në Kosovë ende ka zonat rizikshme, thot se shpesh ka dhe telefonata nga qytetarët të cilit të hasi në mjetet të dyshimta. Si pas ti, 90% e thirjeve dalin të sakta sa u përket mjeteve të dyshimta. Dikun rreth 67 milion metra katror janë parashikuar që janë të rizikshme dhe janë zgjedhur si prioritete për të pastruar gjatë vite në vazhdim. Jemi të lumtur ku shumicën e këtij territori tashmë e kemi pastruar, ku janë afro 53 milion metra katror, e ka mbetur një numër prej 14 milion metra katror për pastrim. Përparësi e madhe për forcën e sigurisë së Kosovës nga fillimi, thot Loqa, ka qenë mbështetja e KFOR-it, si në trajnime, ashtu edhe në pajisje. Falë këtij bashkëpunimi, FSK sot posedon pajisjet e fundit sa i përket deminimit të zonave të rrezikshme. Ne kemi qenë mjaft me fat tem të drejten për përkrahjen e vazhdueshme që kemi nga partnerët tonë ndërkombëtar dhe po ashtu nga Ministria e Mbrojtjes që na mbështet me pajisjet më të fundit, ku këtu shohim shumicën e pajisjeve që kemi që fatmirësisht janë më moderne të na mundsojnë që ta kryejmë detyrën sa më mirë që është e mundur dhe mos kemi probleme, çfarëdo që është sfida ne jemi gati për t'ju përgjigjur. Këto pajisje shërbejnë për largimin e mjeteve të rrezikshme si roboti dhe pajisje tjera që shohim prapa meje janë ndihmës shumë e madhe nëse ne nuk duam t'i afrohemi se normalisht ne mundohemi ta bëjmë detyrën tonë me sigurinë më të madhe dhe kur kemi mundësi që të kontrollojmë një vend të dyshimt ku mund të gjejmë ndonjë mjet, ne normalisht i përdorim këto mjete që mos të afrohemi dhe kështu të ruajmë jetën e pjesëtarëve tonë dhe po ashtu edhe banorëve të tjerë afër vendit të incidentit. E që këta fëmijë të gëzojnë lirinë e të shkelin ku të duan tokën e Kosovës, do të ju duhet të presin deri në vitin 2024, kur është e paraparë në bazë të strategjisë kombëtare të përfundoj misioni i çmimimit në të gjithë Kosovën.
ndërsa familjet e të vrarëve në mina kërkojnë drejtësi për fëmijët e tyre. Të informohen edhe ndërkombëtarët se me të vërtet këto janë bërë krime të mëdha në Kosovë dhe gjaku i këtyre fëmijëve del në dritë edhe kriminalët serb, ata që kanë bërë krime dënohen e jo dënohet viktima. Por nuk është të arsyeshme që gjykata speciale të dënojë veteranët e luftës e kriminalët që kanë bërë me qindra krime në Kosovë, falen e vetëm me 2 krime, 3 krime dënohen vetëm 2-3 persona. Është me të vërtetë e pa logjikshme.